kemi patur fitore në Partizanit. Sot, Monday Soccer. Sot, në Monday Soccer. Në stadiumin e Titi të ri. Së bashku rezultatet e ndeshjes, Teuta Erzeni 1-2, Partizani Bylis 2-1, Tirana Vllaznia 0-0, Kastrioti Kuksi 1-1 dhe Ignatia Laçi 2-0. Qëse kemi dhe rënditje? Ja, kur dhe rënditje? Kemi në vënd parë Tiranë me 22 pik, Partizani 22, Erzeni 20, Vllaznia 19, Ignatia 18, Kastrioti 15, Laçi 14, Kuksi 12, Bylis 12 dhe Teuta 8. E zërëm diskutimin së bashku, Sukaj. Si të zhdukur ky kampionat dhe parashkëputjes për botrorin, çfarë komenti do kishe për skuadrat tona? Para se me dalë të kampionati, për shisha vetëm Tiranën me Vllaznin që sa shbas i gol. Po pra, 0-0 në abiti. Neshe që kishe rase ma tepër dhe për mendimit im ishte neshe shumë e bukur, një ka më të bukurat nga fillimi dhe të shi. Ishte neshe bukur, është e vërtet. Shiko. Mos e Selma Sërmazi, mos e shtu i qik? Po, edhe ja këtë një kënë, edhe fusha nuk ishe shumë një. Shiko, ekipet e para, si Partizani, si Tirana, janë me meritet. Do dalë të Erzeni, ekip pa pretendime, e nisi, si që nisi Vlora para 3 vjetëve që organizoj ekipin i afër para kampionatit, po që nuk arriti do të me shku ku është Erzeni sot, Erzeni dhe shi, e shofim ku është atje. Asnjëherë rastësisht nuk jenë atë dhoj pozicionit. Si Erzeni, si Ignatia. E vërtet, është vërtet. Asnjëherë rastësisht, sepse është kampionat me grumullim pikësh. Ndonë do njëherë që e fiton ose e merë i pikë me një ekip malë dhe diçka. Nuk ka, sërse ka gjysme e sivër me gjysme e foshme. Janë aqë të nakatorës o dhe aqërë. Kjo në faktire e lesisht një pasyre përgjithme, po do doja ndalëshim ke Partizani. Ti ke luajtur ke Partizani, sot mori një fitore në shpinë e saj tre, kështu që rimi që ke Partizani e që është dita e në luajtur sot. E nisi bashkë pasaj me redi dhe me gjithë diskutime për Partizani, fillimisht. Partizani... Edhe goli Skukës, e pe goli Skukës? Kujtova me Glendin kur pash. Isha në ulti. Dhe goli Skukës, e ti po vje për këtu. I super goli, e ta shofi. Skuka është lejtar që bën diferencë dhe Partizani. Edhe normalisht e i ka shërbyu shumë. Problemi ti është që nuk e di pse Tranje e len kra, por nese. Puna ti. Partizani formohet gjdo herë për me dalë kampion. Si të mos të vitit dhe fundit... Sam ka përqyre kjo fushe këty në kutë më dukë super e. Për dhe isa ka dhe kompleksin të shi që... Po, po, po. Unë kam thanë dhe kuon kur lusha Partizani do vi një di që të bat ekip absolut në Shqipëri, si që ka kënë korqa, kam përshtypjet e mija. A shef në atë rrugë, shef në atë rrugë? Po, e shef në atë rrugë dhe duke pa dhe të pjesa e kompleksin që nuk ashtë pak për një Shqipëri që ka pas gjithë vitin probleme me këto investimet e mëja. Jo ka pas, po s'ka pas kur. Pretendent kryesor, Partizani, pa diskutim, kam përshtypjen që me hapjen e mërkatës do i shofin edhe pikë më dopta ku mund bënër me bëndërshim. Vllaznia fusë absolutisht në garë me Tirana me Partizani.